се не најзуке програм. Гафу шаш велиме тако на мека да шајм лед мот нирио кени вет то на хајбани. Ме вру понсем тоар бра пријатели тоа за фамилија во Косово ќе ранде. Ме вру арсем цицор. Ме вру понси пор понсем пор три че крун арсими. Ме вру шедеци цицор. Пор бичи тоа ме вру не штет да се дрейтес не штет куџет. Тие не сој барабар трајтуар не сој паралиџет. Не штет ку не е теми стоп. Dukurive negative, një shtetë pa korupcion. Bashk me kryeminist Mustafa edhe cilësine në kryetarit komunës, punoj me juve në këtë degë, këtë shatë dhe në gjithë gullakun për ndërtu rrugë, për ndërtu shkolla, për ndërtu investime tjera publike që besoj qytetarët e kësa jane i vlerësojnë dhe jenë vetë në fakt ato investime që ka ndodhë atëherë prej se kemë qenë në komunë. Besoj që kjo është shenja më mirë që qytetarët e kësa jane do dinë dhe vlerësojnë se kush e mbanë fjane dhe kush punën për qytetarët. Pra ndaj ne kërkojmë një kontratë me Kosovë, një kontratë me qytetarët për t'ju shërby atyre në 4 vitet ashme për të realizu këtë program që e kemë.